Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi, nëse jeni në një lidhje do përballeni me goxha probleme gjatë kësaj dite, në krahët e partnerit nuk do përjetoni as pak kënaqësi. Mirë është që të merrni disa vendime sa më parë. Demi, jeta në çift do jetë e qëndrueshme sot. Nuk do keni as problemin më të vogël, kështu që duhet të jeni të qetë. Në planin financiar ka rrezik të përballeni me surpriza jo fort të këndshme. Binjakët, do jeni mjaft romantik gjatë gjithë kësaj dite dhe marrëdhënia me partnerin do jetë nxehtë. Të dy do i shprehni pafund emocionet dhe do ndiheni më mirë se kurrë më parë. Gaforia, jeta juaj në çift do filloj të stabilizohet këtë të njëjtë. Në krahët e partnerit tuaj do përjetoni emocione si kurrë më parë. Shfrytëzoni sa të mundni çdo sekondë. Luani, nëse i qëndroni indiferente partnerit tuaj, sot ka rrezik që të largoheni gjithnjë më shumë prej tij. Ndryshoni sa më parë strategjisë sepse do keni probleme. Virgjëresha, jeta juaj në çift do të konsolidohet tej masë sot. Pranë atij që dashuroni do ndiheni më të pushtetshëm dhe gjërat do ju ecin për mrekulli. Gjendja e ardhurave do vazhdojë të mbetet delikate. Peshorja, pritën çaste fantastike sot në jetën tuaj në çift. Pranë partnerit do përjetoni kënaqësi të pashpjegueshme me fjalë. Ai do ju mbajë në pëllëm të dorës dhe do ju mbështesë fort. Akrepi, asnjë planet nuk do të ketë ndikim të drejtpërdrejtë tek jeta juaj në çift gjatë kësaj dite. Duhet të tregoni të kujdesshëm për çdo hap që do hidhni, sepse nga ju do të varet gjithartmja. Shigjetari, ditë e qetë dhe pa të veçanta kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Tani për tani asgjë nuk ka për të ndryshuar në jetën e tyre. Duhet të hiqni dorë nga çdo lloj shpenzimi sepse mund të keni probleme serioze më vonë. Britsjapi, influenca e yjeve do jetë shumë pozitive sot në jetën tuaj sentimentale. Të dy do i shprehni më shumë ndjenja dhe kënaqësi do jenë të papërshkrueshme. Ujori, ditë tetë e zakonshme dhe pas gjë të veçantë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Bëni atë që do ndjeni për momentin pa menduar as pak për të nesërmen. Peshqit, ata që janë në një lidhje duhet të bëhen paksa të duruar dhe të mos kërkojnë gjëra të pamundura nga personi që ka në krah. Çdo gjë do të ndodhë në momentin e përshtatshëm. Horoskopi në Top Albania Radio.